Për momentin nuk din ku kanë kokën. Tet atlet ukrainas dhe dy trajner më rritën në aeroportin e Rinasit për të vazhduar përgatitjet në vendin tonë. Ata janë të moshës nga 17 deri 19 vjeç e dëshirojnë të kenë formën e duhur për aktivitete ndërkombëtare gjatë vitit, gjë që do ta bëjnë në Elbasan. Në Rinas për t'i pritur kishin dalë ambasadori i Ukrainës në Shqipëri, Volodymyr Shkurov, si dhe presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar Fidel Ylli, shoqëruar nga sekretari i përgjithshëm Gerti Shima. Atletët ishin padyshim të lodhur nga rruga ndërsa disa prej tyre ishin të shqetësuar për të afërmit e lënë në Ukrainë, siç thot hedhësja e gjyles Maria Strielec. Unë jam nga Donjecku, jam nga një zonë shumë nxehtë. Gjyshja ime vendosi të qëndronte në shtëpi. Nuk donte të largohej. Ajo është shumë e vjetër dhe nuk donte që të lëviste nga vendi. Unë dua që të sjell prindrit e mi në Shqipëri, sepse më pëlqen ky vend. Edhe Valentin Loboda, kërcyes së lartë, ishte nga njëjta zonë. I am Donetsk region. Unë jam nga rajoni i Donjeckut, nga një fshat i zonës. Për fat, pranë fshatit ton nuk ka pasur luftime, por familja ime rrezikohet nga hedhja e raketave. Jam i shqetësuar për njerëzit, por federata vendosi që ne të vinim këtu. Shpresoj që me stërvitjen që do të bëjnë në Shqipëri, të përmirësoj rezultatin tim. Ja edhe kërcyesi së gjatë, Ilija Bielovus. Nasha oblast Dnipro. Jam nga Dnjepri ku forcat ruse nuk kanë arritur ende. Krahina jonë është më qetë. Dhe kjo bëri të mundur që ne të udhëtonim për në qytetin e Luckut, në kufi me Polonin, pastaj të shkonim në Varshavë, prej nga ku erdhëm me avion. Atletët Ukrainas janë parashikuar të qëndrojnë në Shqipëri pa afat. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.